A kem gjynah me kërku me dal me burrë në veti, nga që jena ngusht, edhe s'kem privatësi nga vjerrit. Allahu të rujt ty oj motër edhe burrin tënd. Nuk është problem me dal me një banesë ma të madhe, nëse keni për shembull dy dhoma, merrni një banesë me katër dhoma, keni privatësi ma shumë, merrni aty edhe vjerrin edhe vjerrën, Lejeni aty në një dhomë, ju e keni dhomën tjetër, keni boll privatësi, merrni një, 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 një banesë ku është, për shembull keni edhe një banjo aty mrena banesës juj, e, mrena dhomës juj e kam fjalën, privatësi boll. Nëse mendon me lujt futboll e me dal, qysh s'i ka hije një muslimanit, ose një muslimanës nëpër banesë me ecë, Nuk po dua ashtu me të thanë. Mjafton burrit dhe gruas privatësia në dhomën e vet. Prandaj nuk është detyrimisht ti me pyet, domethënë, a kam gjynah unë që me lon vjerrën edhe vjerrën edhe me dal veç me burrë. Pse nuk e merrni edhe vjerrën edhe vjerrën? Merrni edhe ata. Edhe, domethënë, e keni banesën me dy dhoma, merrni me katër dhoma. Edhe dilni. Gjithmonë jo me këqyr veç mu largu prej vjerrive. Allah na përmirësoftë.